Garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, opsionet e opozitës për sistemin zgjedhor që garanton votën e qytetarëve dhe programi elektoralis së djathtës ishin në fokus të një diskutimi të gjatë të kryetarit Basha me alatet e PD-s në opozit. Për rreth 120 minuta në këtë tryez është diskutuar posaçërisht për reformën zgjedhore, ndërsa kryetari Basha pas këtij takimi theksoi se për reformën zgjedhore opozita insiston në votimin dhe numërimin elektronik të votave, në financimin e partive nga buxheti i shtetit dhe një sistem që garanton në mënyrë transparente votën e qytetarëve. E gjithë mendja koalicionit opozitar përqendrohet te ky prioritet i prioriteteve, garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Diskutimi ka qenë gjatë, tre kolonat kryesore: procesi, zgjedhje të lira dhe të ndershme, sistemi që të garantoj përfaqësimin e shqiptarëve dhe platforma opozitare për taksat ulta, garantimin e pronës private, garantimin e lirisë si rrugët për të nxjerrë Shqipërinë nga kriza ekonomike. Partitë e koalicionit opozitar po punojnë në një strategji të rakorduar për të siguruar garantimin e votës së lirë. Burime brenda këtij takimi bëjnë me dije se partitë e vogla aleate kanë këmbgulur që reforma të përfshijë ndërhyrje në sistemin elektoral e madje kanë propozuar që ky sistem të jetë proporcional kombëtar. Por kryetari i opozitës Lulzim Basha është shprehur se prioritet mbetet votimi dhe numërimi elektronik i votave si një mundësi kjo për të siguruar votën e lirë të qytetarëve pa u cënuar nga ndërhyrjet. Në këtë takim morën pjesë të gjithë kryetarët e partive të djathta, ndërsa me praninë e tyre në këtë tryezë kryetari i PLL-s Sulejman Gjana dhe ai i Ballit Kombëtar Adriatik Alimadhi rikonfirmuan qëndrimin e tyre në kampin opozitar të kryesuar nga Lulzim Basha. Po ashtu për herë të parë në këtë tryezë të koalicionit mori pjesë Agron Duka, tashmë si kryetar i Partisë Agrare Ambientaliste.